Kryeministri në dorëheqje i Kosovës, Ramush Haradina, i dorëzoi sot parlamentit letrën e dorëheqjes, një detyrim i tij institucional pas vendimit të cëpremtës për të lënë postin me që është thirrur në prokurorinë e posaçme në Hagë. Në një njoftim të shkurtër të parlamentit të Kosovës thuhet se letra e dorëheqjes u është proceduar me njerë antarëve të kryesisë së parlamentit dhe kryetarëve të grupeve parlamentare. Në një postim në rrjetet sociale, kryeministri në dorëheqje tha se u ka dërguar letër të gjithë zyrtarëve të institucioneve dhe partive politike për vendimin e dorëheqjes. Në letër ai thotë se ka bërë thirrje që të ndërmjerën hapat e nevojshme për shpalljen e zgjedhjeve të përgjithshme kombëtare në mënyrë që e drejta për të zgjedhur të kthehet sovranit. Pas kësaj, presidenti Thaçi duhet të filloj këshillimet me partitë politike për mënyrën se si të vazhdohet më tutje, me që ekzistojnë dy mundësi, njëra që të shkohet në zgjedhjet të parakoshme 45 ditë pas shpërndarjes së parlamentit, apo caktimit të një mandatari të ri për kryeministër nga koalicioni i drejtashëm qeverisës. Por partitë politike deri tash kanë hedhur poshtë dhe mundësi tjetër përveç zgjedhjeve të reja. Partia Demokratike e Kosovës ritheksoi sot se tashmë data e zgjedhjeve duhet të caktohet sa më parë dhe se ka vendosur që të krijojë shtabet zgjedhore gjatë kësaj jave dhe të fillojë propozimet për kandidatet për deputet që do të jenë pjesë e listës së saj. Dorëheqja e kryeministit Ramush Haradina, i cili së bashku me një numër zyrtarësh të lartë të ish ushtrisë qendrore të Kosovës, do të paraqitet këtë javë në Hagë për të intervistuar në prokurorinë e posaçme që trajton pretendimet për krimet gjatë pasluftës në Kosovë, gjalli reagime të shumta në vend dhe i dha fund edhe koalicionin ndërmjet Partisë Demokratike, Aleancës për Armërinë e Kosovës dhe Nismës Socialdemokrate, që garuan së bashku në zgjedhjet e përgjithshme të 11 qershorit të vitit 2017. Ngritja e qeverisë Haradinaj u bë në fillim të shtatorit të atij viti dhe përgjatë tërë kësaj kohe u përball me vështirësi në kalimin e ligjeve në parlament për shkak të votave të pakta. Pak ditë para dorëheqjes së zotit Haradinaj dolën sheshazi më shumë se kur edhe për plasjet e brendshme ndërmjet drejtuesve të koalicionit qeverisës që lidheshin më shumë me qasjen ndaj tarifave të Kosovës ndaj mbanorëve serbe dhe bisedimeve me Serbinë. Kjo është tira 2 që zoti Haradina jep dorëheqjen nga posti i kryeministrit. Ai dha dorëheqjen nga posti i kryeministrit të vendit më 8 mars të vitit 2005 për të dorëzuar vullnetarisht në gjykatën për krime lufte në hapësirat e Jugosllavisë. Prokuroria e Secilës e akuzonte atë dhe dy bashkëluftëtarë të tij për krime lufte. Procesi kundër zotit Haradina i filloi më 5 mars të vitit 2007 dhe përfundoi në prill të vitit 2008 me pafajsinë e tij. Zoti Haradina u rikthye në rregjikim të pjesëm në korrik të vitit 2010, që ishte rasti i parë i atij lloji në veprimtarinë e gjykatës ndërkombëtare për krime lufte në hapësirat e Jugosllavisë. Më 29 nëntor të vitit 2011, ai sërish u shpall i pafajshëm. Për zënën e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.